Jemi sërish në studio në pjesën e fundit, unë ju thash do të flasim për një temë të ndjeshme dhe të rëndësishme, është bashkuar në studion ton Sinan Tafaj, i cili është jurist, njëherësh edhe kryetari i Bashkimit Shqiptar të Shoqatave të Aftësisë së Kufizuara. Mirëmëngjes, zoti Tafaj, faleminderit dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, ju faleminderit për ftesën. Do të flasim për institucionin e avokatit të popullit dhe në veçanti për avokatin e popullit dhe interesat që pikërisht ky person mbron për qytetarët. Është propozuar emri juaj për që në krye të këtij institucioni. Si e keni pritur këtë lajm, po themi, këtë gjë? Dhe çfarë do me thënë je ka për ju? Faleminderit. Atëherë, dy fjalë, që është avokati popullit, për të leshikusit tuaj. Avokati popullit është institucion kushtetut, si përcaktuar në kushtetut, dhe ka si detyrë mbrojtjen e qytetarëve nga shkelja të drejtëve që mund të kryej atyre administrata publike. Pra avokati i popullit merret vetëm me mbrojtjen e qytetarëve nga veprimtaria administrative në krye të administratës publike që ndron qeveria. Pra avokati i popullit nuk merret me shkelje që mund bëjë prokuroria, gjykata apo kuvendi, por merret me atë çka mund bëjë administrata publike. Në rastin konkret janë organizatat e personave me aftësi të kufizuar, të cilët i kanë drejtuar një kërkesë me shkrim të gjithë deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, ku i kërkojnë mbështetje për kandidaturën time. Në fakt, cila është situata, cilët janë problemet në këtë moment? Jemi përballë dy linja ose dy mundësive. E para, kush janë target grupi apo kategoria objekti punës avokatit? Janë njerëzit vulnerabël, janë njerëzit të pamundur për të përballuar me administratën apo me shkeljet të saj. Ku kategoria e personave me aftësi të kufizuar, pa familjarët e tyre, janë rreth 170.000 në Shqipëri. Pra janë ata, pa përfshir pjesën e personave që i ndihmojnë. Pa përfshir familjarët e tyre, vetëm këta vetë janë rreth 170.000. Po sigurt fuzë familjarët 1, 2 apo 3, domethënë është një numër i konsideruar. Është një numër, po e shiko, objekti kryesor, gjatë kohës kur zoti Totozani ishte avokati i popullit, ne bashkëpunuam fort, ai na mbështeti shumë dhe ka pasur nisma të mira të realizuara në atë. Shumë të mira dhe ai realisht u mor seriozisht me kategorinë tonë dhe është avokati i popullit që ka realizuar volume më të madh të trajtimit të kërkesave të ankesave, disa me disa dhjetra mijëra, kurse këta të tjerët pasa me pak mijë. Janë marrë. Ata tani kanë kërkuar që unë të jem një mundësi për ta, për t'i mbrojtur ata. Realisht, unë edhe tani atë punë po bëj, por po e bëj si avokati, si jo si avokati popullit, por si avokat privat. Sepse aktualisht kam rreth 24.000 apo më shumë çështë gjyqësore të personave me aftësi të kufizuar, të cilët më kanë ngarkuar me prokura të posaçme nominalisht për t'u mbrojtur të drejtat e tyre. Kështu që në një mënyrë unë thjesht do të, po të ndodhte kjo, do të transferohesha nga një punë e paguar në një punë publike, domethënë, të cilën unë kam kryer me shumë dëshirë dhe me shumë këmbgulje që nga viti 91 kur ne 8 janar të 91-shit krijuam shoqatën e dëverbëve të Shqipërisë. Juve jeni një emër që flet shumë në fakt për kontributin që keni dhënë në lidhje me personat me aftësi të kufizuara, të verbrit kryesisht, por edhe kategoritë e tjera. Mendoni që kjo do të jetë kauza më e madhe që ju do të mbroni nëse zgjidheni në krye të institucionit të avokatit popullit? Apo nuk do të lini më njanë pa tjetër edhe kauzat? Unë mendoj që mbrojtja drejtëve të njeriut nuk ka kufi. Pra, mbrojtja drejtë njëri është njëri ju, dhe kurdo që është njëri dhe që shkelen drejtat nga kjo administrat, apo nga këto institucioni që ka caktuar ligji, është dëtyra bazë themelore. Por, që puna më e madhe do të vi nga këto kategori, kjo është krejtë e sigurt, sepse janë këta të cili u shkelet të drejtë. Unë të sjell një shembull shumë thjesht. Ne imi duke kërkuar gjyqësisht disa detyrimet prapambetura për vitet 2005-2010. Të cilat ende nuk e keni marrë, sepse kërkoj kjo kërkesë që është bërë për ju. Po, dhe tani çfarë ndodh kjo? Shkon njerëzit te njësitë administrative në përbashki dhe thonë, na jepni një vërtetim për pagesat e kësaj periudhe. Nuk ja japin, nuk i qasin, nuk i hapin derën. Aqsa në një herë bëhemi, do të thonë, të shpërthejmë nga brenda dhe t'ju bëjmë gazim penal atyre që shpërdorojnë detyrën. Pra, pa dyshim që mbrojtja e drejtëve të njëjtë është objekti kryesor i avokatit. Po, unë po them një gjë tjetër që
Kjo është thjesht një dëshirë dhe përpjekje e tyre, sepse ata e kanë thënë dhe publikisht, kanë bërë dhe, kanë shkruar, kanë bërë dhe konferenca për shtyp e tjera, tjera. Por, unë ju kam thënë një gjë atyre që, orë, unë jam dakord nëse juve e realizoni dëshirën të tuaj, ju përgjigjem. Por unë vetë nuk kandidoj, sepse e kam konsumuar emrin tim edhe më përpara, dhe nuk ka pasi vullnet politik për të më mbështetur. Kështu që, duke qenë se unë nuk i takoj asnjë krahu politik, do të thonë nuk jam i kërkuit. Duke mos qenë i kërkuit, ka pak shanse që ti kapë shtë lloj pozicionesh pa një mbështetje. Kjo dihet. Por ata e kishë me rakë që të shprejnë vullnetin e tyre dhe të tregonin. Unë ju kam thënë, nëse ata ju e siguroni këto lloj mbështetje, unë do ta paraqes. Dhe ata po përpiqen, nuk dim cili do e qëndrimi, por situata është e turbull, sepse duke... Unë nuk jam politikan, nuk e njoh politikën, por sa shifet nga jashtë, situatat janë të komplikuara dhe brenda tyre, kështu që... Kur pritet të bëhen zgjedhjet për drejtuesin e... Po, nuk është se ka një afat, ai mandati ka mbaruar... I zonjës balanca është... Po, i ka mbaruar afati, mandati i kësaj, por çështja është se këta do ta lënë në moment, siç e kanë thënë, kanë kriju një traditë me Demek që ja kanë lënë opozitës, Nëse opozita do ta propozojë, s'do e propozojë, më në fund vendimin e merr majorancë, sepse ata kanë dhe vota, kështu që sepse avokati po zgjidhet me 84 vota, nuk zgjidhet me shumicë të thjeshtë. Jo, nuk është me shumicë të thjeshtë, por për fat kuvendi nuk shpërndat dhe po zgjidhet avokati i popullit dhe mund të rrinë në këtë detyrë derisa ti shkoj zëvendësi edhe 5 vjet tjera. Ah, jo, kuptoj. Me qënë se folëm pak për problematikat e të verbërve dhe pagesave të prapambetura, sa është nëmëri personave të cilët presin të marin këto lek të prapambetura dhe sa është vlera monetare? Ka një problem që është thelpsor. Kjo drejt ju takon rreth 120.000 shqiptarve. Dhe kjo... Të cilët janë të verbër plotësisht? Jo, vetëm të verbër, janë dhe persona A, e keni fjallën për gjithë kategorinë? Para dhe tetraplegjikët? Po, para dhe tetraplegjikët dhe kategorit të tjera, se kategoria tretë e aftësive të ndryshme, ku vizuar është më e madhja, se të verbër dhe paraplegjik janë shumë më pak. Ju këtaj. Pra të verbër dhe paraplegjik nuk bën 24.000, sa them unë, po ata janë shumë më pak. Por, ata janë, në total janë rreth 120.000, dhe mesatarisht që takon diku rreth 1.000 euro, në që se do e përgjit do të ishin 120 milion euro. 1.000 euro në total, pagesat prapambetura, për se cilin, për përfshi dhe kujdestarët e këto, do të duhet që diku rreth 100 milion euro për të shlyer këtë detyrim. Tani, këta kanë bërë një kompromis me vete, një me mua, që kushtë ta marim e gjyq, ne do të ekzekutojmë. Por që ta bëjnë vetë me ligjet, i marrë përsi për se ka dhe diçka tjetër, që këto janë detyrimet prapambetore të vërtet, po nuk i ke paguar dhe kodi civil, e thotë që në moment që ti se paguar një detyrim, ti ke edhe dëmin e shkaktuar si pas interesave të bankës, të cilat s'ka nevojë ti provosh. Kështu që shifrat janë rritur, por e vërteta është që edhe kur i paguan vetë, disa mira rastet të fituara në gjyqje, rreth një 300 milion lek të reja, apo 2 milion gjysëm euro, i paguan me akt normativ. Nuk është i paguan si detyrimet e njohëra në buxhetin e shtetit. Pra, ka një lloj qëndrimi shpërfillës, si më thënë, jo serios në angazhimin për të mbrojtur interesat të këtyre njerëzve. Ndalemi pak tek statusi të verbërve. Ka persona të cilët realisht e meritojnë për të marrë statusin e të verbërve dhe për të përfituar pastaj pagesën e paaftësisë, qoftë ata vetë, qoftë edhe shoqëruesit, nëse flasim për një individ i cili është totalisht i verbër dhe është kategoria e parë. Ç'ndodh me këtë kategori aktualisht? Duat të ndalim tek burokracit pak, tek dokumentat që përgatiten, dhe pse jo tek kategoria e dytë që është pjesë e kësaj, po themi, e kësaj pjesët shoqërisë. Shiko, kjo është një temë shumë e gjërë dhe nuk na mjaftojnë minuta që kemi në dispozicion, por për kuriozitetin tuaj, do të them se Shqipëria, shteti shqiptar, ende nuk ka ndërtuar dot një politikë të konsoliduar dhe të qartë për të mbrojtur këtë kategori, jo vetëm të verbët, po edhe paraplegjikët dhe gjithë grupet e tjera. Pra nuk ka një ligj specifik vetëm? Jo, ka ligje specifike, ka ligje të veçanta, ka devijime, ka... Më thonë, sot, shqetësimi më i madh i qeverisë është si ti shkurtoj këto fonde. Dhe kanë filluar që nga 2014 të bëjnë reduktime, politika, shkurtime, forma nga... Ndërkohë që realisht nuk ka patur një
ekspertizë të mi field që të vej hakat e i Zoti. Pra ne ka vite që kemi ngulur këmbë që këto mbështetje financiare dhe shërbimet duhet ju kalojnë vetëm atyre që u takon. Tani, Unis u lirua dora që në ato fillimet e para, nuk e kontroluan dot komisionet, e si që ndodhë Shqipëri situata korupcionit, e tjera, tjera, dhe tashi numri tyre shumë i madhë. Në fakt, bota i trajton të gjitha njerëz, po i trajton në mënyrë të kualifikuar dhe në mënyrë specifike, ku se cilit i jep atë që i takon. Këto tashi nga frika se komisionet degenerojnë, nga frika se ndodhë korupcion, ndodhë kjo, ndodhë ajo, por edhe nga frika se duan edhe t'u japin e lek njerëzve që s'kan mundësi t'u japin për të zbut ato pagnesit apo problemet socialet krijuara, nuk e ndajnë dot personi mafsit kufizuar çfarë duhet të mbështetë financiarisht dhe çfarë shërbime do t'i ofrohen. Dhe ky është një problem shumë i madh që ende nuk po e ndan dot politika dhe qeveria shqiptare. Përpiqen të ruajë një lloj ekuilibri kështu të përmirë. Si e gjejnë zgjidhjen? Ta persona që vërtet e meritojnë për të marrë atë pagesën e paaftësisë. Po e marrin ata që janë një pjesë e marrin, po janë edhe shumë qyta që nuk u takon dhe e marrin. Nuk u takon, ka njerëz që domun keni parasysh person të mafsit ku vizuar mendore, mësues matematike në gjimnaz. Është edhe mësues matematike dhe merr pagesë paaftësisë. Person mafsit ku vizuar mendore. Domethënë ka raste të plotë të kësaj natyre që janë abuzuar. Ka dhe në Itali, ka dhe në kudo në vendet e botës. Jo, kuptoj. Ka në Itali për shumë i verë për shofer. Do më thonë, këto nuk janë fenomene që nuk i shmangë do të shoqëria. Problemi është që të bën politika më të sakta, të tilla, që të shkoj hakat e Zotit, duke i dhënë atë që i takon. Është bërë një regres i madh në këtë lloj që nga 2014 në vazhdim, sepse u abuzua me një përkthim të gabuar në Konvent e Kombeve të Bashkuara ku flitet për të drejtën e përfaqësimit. Konventa e Kombeve të Bashkuara ka përcaktuar në mënyrë të qartë kush duhet i përfaqësoj këta njerëz. Edhe thotë, ta për njerëz duhet përfaqëson nga vetja, dhe jo nga të tjerët. Pra të njohim të drejtën e vetë vendose që ata të vendose për vetën e tyre. Madje edhe kur nuk kanë mundësi kapacitetet të plota mendore, dhe ata të jenë pjesë e vendimarës duke i mbështetur nga jashtë, dikush që s'ka interesa të kundërta me to. Qofshë edhe familjar dhe shteti do ta kontrollojë. Kurse në Shqipëri kanë përkthyer gabim konventën në të kundërt. Keq interpretime. Dhe jo, është thyer për shkak të në 29, paragrafi i fundit, kur thotë pjesëmarrja në jetën publike, thotë persona mafsit kufizuar në nivel lokal, rajonal, kombëtar, ndërkombëtar, përfaqësohen nga organizatat e personave mafsit kufizuar. Në fakt, përkthimi është bërë nga organizatat për persona mafsit kufizuar. Dhe ky transformim në të kundërt në invers në konvent u transformuan ligj 2014-ën. Dhe nga ky ligj pastaj u kalua drejta e shërbimeve, përfaqësimit të mbrojtjes organizata për persona mafsit kufizuar dhe roli i organizatave të persona mafsit kufizuar u zhbë. Ra. Qeveria ndërpreu dhe financimin për to dhe tani këtë rol e luajnë organizata për që bën një biznes fantastik pa taksa, pa dogan, pa kontroll, pa asgjë. E kuptoj. Zoti Tafaj, unë ju falenderoj shumë që ishit në studio. Faleminderit edhe për gjithë punën që keni bërë ndër vite për kategorinë e personave me aftësi të kufizuara në të rësi, jo vetëm për të verbrit. Dhe nëse vjen momenti për të zgjedhur në krye të institucionit të avokatit popullit, unë ju uroj suksese dhe le të bëhet më e mira. Unë ju falenderoj, por jam i sigurt 1000% që nuk ka për të ardhur. Faleminderit, shëndet edhe gjithë. Faleminderit, ju edhe ju, faleminderit.